Krahasuar me një vit më parë, në bashkinë e Pogradecit, numri i familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike ka posuar rritje. Sipas të dhënave të drejtorisë së shërbimit social pranë bashkisë Pogradec, gjatë vitit 2017 janë regjistruar 4851 familje në nivel rrethi për të përfituar ndihmën ekonomike, prej të cilave rreth 790 janë vetëm në qytetin e Pogradecit, ndërsa pjesa dërmuese e tyre nga njësitë administrative, një shifër kjo e dyfishuar krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Shkak për të shtim të numrit të kërkesave për përfshirje në skemën e ndihmës ekonomike është rritja e nivelit të papunësisë në këtë zonë. Nga ana e kësaj drejtorie trajtohen me ndihmë ekonomike 928 persona që e përfitojnë atë të plot dhe 3864 me ndihmë të pjesshme. Ndihmë ekonomike jepet edhe për 21 fëmijë jetim, si dhe për familjet me trenjak, ata që janë viktima të dhunës, si dhe familjet në shërbim kujdestarie. Për vitin 2016, fondi harxuar për ndihmën ekonomike ka qenë rreth 239 milion lek, ndërsa në 2017 rreth 245 milion lek, çka do të thotë rreth 6 milion lek më tepër. Për vitin 2017, pagesa e ndihmës ekonomike muaj dhjetor me vlerë 2 milion lek ka nisur të bëhet me fillimin e këtij viti.